Bashkia Shkodër ka marrë me seriozitet kontratën sociale të firmosur në periudhën parazgjedhore me iniciativë të qendrës së gruas Hapat e Lehtë. Kështu, kjo kontratë e cila mban firmën e kryebashkiakes Ademi, do qëndrojë pranë zyrës së kryetares si një zotim për të mbajtur. Drejtuesja e qendrës Hapat e Lehtë, Alketa Leskaj, vlerësoi korrektësinë e kryetares duke shpresuar në përmbushje të çdo pike të kësaj kontrate sociale, e cila përmbledh prioritetet e të gjitha komunave të qytetit të Shkodrës. Gjesti i sotshëm është për të rikujtuar atë proces, për të rikujtuar atë impenjim të marrë nga stafi i kryetares dhe vetë kryetarja për bashkinë Shkodër dhe vendosja në murin pranë zyrës së kryetares tregon që bashkia po e rimarr seriozisht këtë impenjim dhe ne duam ta falenderojmë në emër të gjithë grupeve qytetare të cilat kanë ndërmarrë këtë iniciativë. Në fjalën e saj, kryetaria e bashkisë Voltan Ademi premtoi ndërtimin e 4 qendrave komunitare, ndërsa apeloi për bashkëfinancim me qytetarët sa i takon infrastrukturës, gjithmonë nëse kjo është e mundur. Unë kujtoj që ne kemi premtuar që do të ngrejmë në funksion, në bashkëpunim me shoqërinë civile, në bashkëpunim me aktorët lokal, me qytetarët, disa nga aktivistët janë aktivistet biles, janë këtu, do të bëjmë të mundur të ngremë dhe të vëmë në funksionim 4 qendra komunitare. Që në fakt janë projekte ndërtesa apo shërbime që kanë filluar nën bashkëpunimin me organizatat shoqërisë civile në Shkodër, po që do duhet që ne të ngremë në funksion të gjithë komunitetit, sigurisht për mes mbështetjes që do të japë bashkia Shkodër me staf, pra ne do të kemi punonjë social dhe psikolog në këto qendra sociale, sigurisht ne do të bashkëpunojmë me organizatën Hapat e Lehtë, me të gjitha organizatat që operojnë në territor, për shërbime specifike duke integruar atë çfarë ato bëjnë në ndihmë të familjeve në nevojë. Prioritetet e marra përsipër nga kryetaria Voltan Ademi do të jenë të afishuara në ambientet e bashkisë dhe do shërbejnë si objekti monitorimit nga vetë përfaqësuesit e komuniteteve.